Ndërtimet pa leje vijojnë të jenë një fenomen i pashmangshëm i realitetit tonë, pavarësisht përpjekjeve të institucioneve të shtetit për t'i parandaluar ata. Në qytetin e Durrësit dhe më saktë në zonën e Shkënetës janë identifikuar dhe bllokuar 4 objekte, të cilat po ndërtoheshin pa leje. Lidhur me këtë fenomen, kryetari i njësisë administrative nr. 6, që përfshin dhe zonën e Shkënetës, Serian Mazreku, pas sinjalizimeve të marra, ka njoftuar efektive të policisë së shtetit dhe punojës të inspektoriatit të mbrojtjes së territorit për 4 objekte në ndërtim pa leje. Ndërkohë, sipas autoriteteve, janë bërë bllokimi në 3 ndërtesa banimesh, 2 katshe dhe një ndërtesë 1 katshe projektuar për biznes, pasi do kryeshin punime pa plotësuar procedurat e nevojshme në institucionet përgjegjëse. Kryetari i njësisë administrative nr. 6 në bashkinë e Durrësit, Serian Mazreku, ju ka bërë thirrje banorëve që duan të bëjnë ndërtime, që drejtohen pranë njësisë administrative, për të informuar rreth procedurave, për të cilat shprehet se tashmë ka lehtësira në mënyrë që të pajisen me lejen e nevojshme pranë bashkisë së qytetit. Ndërkohë, policia e shtetit ka shoqëruar kryefamiliarët, ndaj të cilëve do të ndiqen dhe aplikohen masat që parashikon ligja.